i mori 4.000 euro prindërve të Karolinës, avokati për babis. Ky njeri nuk ka turp. Detajet të reja janë zbuluar nga vrasja e 20 vjeçares Karolin Krauç një muaj më parë. Avokati i familjes së viktimës ka treguar se pasi e vrau, babi kërkoi para nga prindrit e Karolinës për ceremoninë mortore të bashkëshortes. Ky njeri nuk ka turp, së pari ai vrau Karolinën, pastaj ai u kërkoi para prindërve të saj për të paguar arkivolin e saj dhe shpenzimet e ceremonisë mortore. Ata i dhanë atij 4.000 euro dhe ai nuk pagoi asgjë, tha avokati i familjes së viktimës, Thanasis Harmanis. Ndërkaq autoritetet po hetojnë pretendimet që babi Anagnastopoulos përdori punën e tij si pilot duke fluturuar helikopter për të transportuar drogë dhe para në ishujt grek.